Boll më me paret e tua. Boll më 100, 200, ja dhash 20, i merr 20. Boll më nalu pak, nalu. Nalu se marre pi Zotit. Veç për pare jena tu fol. Veç për euro jena tu fol. S'dim diçka muhabet tjetër. 20, 30, bëma kusurin na këta. Nuk jena tu di diçka tjetër. Allah thot, po çka bojnë këto robët e mi? Çka bojnë këto? Po unë me i ushqej këto. Këto menojnë që me, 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 me veten e vet ushqehen. Apo, mos me kanën me dal në pazar kurgjo hiç. Jo vallaj, vallaj nuk desën mos me dal pazar. Na nuk kena tu të thanë mos me dal pazar. Ti dil puno, po mos mendo more që pazari ta be bukën tije. Apo, andaj liroj pak në agjërim zemrës pak, le ta njohë pak, le ta njohë pak Zotin e vet, le ta përmendë pak Zotin e vet. Lej pak anësh parat, lej. Lej, lej mos i përmend. Parja të ban problem. Një herë a zor me fitu, masanej zor me rujt. Ja, gjithë atë siklet për me fitu, masanena no kamera mos me na i vedh. Na shkoi jeta mbledh no kamera, mos t'i vedh, apo t'i vedh pare masanej jep pare për me gjetë kur m'i kanë vedh ato, apo ja vedh njerit 1000 euro, masanej jep 100.000 euro për me gjetë ato 1000 euro. Që qështu a dunjaja? Që kjo a dunjaja të nderum xhemat?